Ka patur sondazhe personale, ju e dini shumë mirë, ka humbur djuj, zgjedhjet që bëa, i ka fituar Trumani ndërkohë që dilte në sondazhe përpara. Por edhe sot, pra sondazhet që bën në kompani ekstremisht profesioniste nuk e tregojnë vërtetën. Po pra, po janë tendencë, nuk ka rëndësi. Kjo e dhënë empirike, vizive, me sy që unë e shoh në një foltore që kam. Përgjithsisht kanë dalë këto sondazhe. Po vetëm një sekond, prapë është tendencë, nuk mund të ushish rezultatin. Megjithatë, po zekthi. Zekthi, o zekthi këtu ka unë, po. Po flet me dikë që merret me këtë punë. Po. Kështu që atëherë nuk flas kodën për këtë. Pra, fakti që në sallat të mbyllura 200, po 2000 po doni juve, po, kanë entuziazëm, nuk tregon asnjë gjë fare për këtë punë. Është i teknik e njohur kjo e lëvizjeve të tilla që përpiqen të prodhojnë perceptim në mënyrë që ta shesin veten si shumic. Po. Deri këtu teknikën e kanë mirë, por e vërteta nuk është kjo që këta duan të thonë. Kjo është e para. Dytë, unë duhet të them diçka që është shumë e rëndësishme sepse ndoshta ka 4 muaj ky debati bën në Shqipëri, bëhet për natë dhe është ngarkuar shumë debati. Dhe nuk mbaron. Nuk mbaron. Sa herë duket sikur mbaron, fillon nga fillimi. Po nuk mbaron sepse kjo është kthyer në një telenovel ku shqiptarët ndoshta lodhen, bezdisen, po edhe arktohen disa. Qeveria ka interes se kjo gjë të vazhdojë. Kanë dhe emocione. Po. Nuk mendoj që arktohen kaq shumë në këtë rast. Nuk ndërpres njerëim, gjë shumë keq. Po, zekthi. Zekthi, vazhdo me mua. Po. Edhe është ngarkuar aq shumë sa që nemi bër pal, tani që është turp fajezesi, unë nuk e di pse dhe pse do të jem pal, nuk jam pal fare. Po. Bashkohem me zonjën Aska, po edhe me tjerë po doni, që kjo lloj kulture e linçimit është problem shumë. Po shikoni aty ju thoni akuza. Por aty s'ka akuza penale, aty nuk kanë akuza, te një tabel tjetër. Pra aty nuk ka. Kthej pak ato akuzat. Ato janë akuza penale, më valla. Ai thotë ky merr akuzat që ka 30 vjet që i dëgjojmë. Fuën merr lekë nga oligarka për bën duken, për Ilir Meten, për pra. Po. Si mund kemi politikë akuza penale në fjalët pak? Ja ku janë, këto janë. Vëlla, si mund kemi ne politikë akuza penale? Nga akuzat zoti Fevziu pas skandal dokumentet në një nga televizionet. Po pastaj mbaroi se këtë çfarë dokumente skandal? Që Basha merr trafik është në hetim nga prokuroria belge. Aman para zotit. Basha është në hetim nga prokuroria. Ma ashtu se po, zekri. Një gjuhë e tillë që ky u shihet, ky u ble, ky mori Toyota-n, ky mori, ku diun, Volkswagen. Kjo iku, çfarë ndodh me 11 zekti, se kjo ishte pyetja. Jo, do të them diçka për atë që tha zoti Paloka, është shumë e rëndësishme. Do të thash thënë gjithmonë. Zoti Paloka tha që kuvendi i datës 11 dhjetor është legjitim, edhe zoti Shani tha dhe vendimet e kuvendit janë të pa rrezueshme nga asnjë lloj entiteti tjetër. Unë them këtë gjë. Që kuvendi është totalisht jo legjitim dhe nuk është kuvend. Nuk është kuvend. Pse? Pse? Është thjesht fare. Edhe nëse ka delegatët ja, pranishëm. Po, do ta shpjegoj të gjë që ka bën me politologjinë në fushën e cilën unë merrem. Po. Sigurisht që statuti i Partisë Demokratike që nuk është një dokument i thjeshtë, nuk është procedurë, statuti është kushtetuta për Partisë Demokratike dhe një kushtetuta është instruksion, është komunikim, është bartseve, e vlerave, morale dhe politike të partisë. Statuti nuk është një gjë kështu kot, domethënë. Statuti thotë që kuvendi mund të thirret edhe nga 1/4 e delegatëve. Pra, e para punës mund të thirret, jo detyrimisht thirret. Pra, që klauzon lejuese dhe jo detyruese e para. Po. Duhet të thënë gjë se këtu është bër deti kosa të thuhet merret zemër qen. Pra, mund të thirret. U thirr ku kuvendi, po, duhet të shkojë në organet që kanë të drejtë të vendosin, sepse kuvendi mund të mblidhet, pra mund të kërkojnë mblidhje për gjyrën e konstitucionit të Fevziut. Shkojnë në të njëjtat. Truda, ka mundësi, do ta them këtë gjë. Po, pra, në qoftë se un bëj këtë ushtrim logjik. Në qoftë se ka 3 palë që kërkojnë kuvend, njëkohësisht. Pra 3-1-4. Po. Cili e thot kuvendin? Të treja. Në një ditë tre kuvende? Jo, nëse në ka një palë që s'do ta thresh kuvendin, mund të shkosh te ajo palë që të kërkosh mbledhje. Politika është common sense. Patjetër. Kjo është, ku nuk është common sense është luftë, ne jemi në luftë. Kemi dalë nga nga legjitimiteti. Po, mund të them një gjë tjetër. Në çdo entitet politik dhe jo politik, ka tre pushtete. Konkretisht këtu ku jemi, kush është e keqja? Jo, mos bëj teori politike këtu. Nuk është legjitime fare, a di pse nuk është legjitim? Nuk është legjitim, pse? Sepse nuk garantohet balanca e pushtetit për demokratike. Kontrolli i pushteteve bëhet nga legjislativi, ekzekutivi dhe gjyqësori. Po nëse ky kuvendi dhe delegatët merren me legjislativin, sepse Paloka tha që nuk ka një grem statutore që shpjegojë se ku shkojnë dokumentat. Po. Ka grem statutore. Është fryma, po të them. Po. Është fryma e tërë e organizimit të jetës politike të një partie, që thotë që kuvendi është organ legjislativ, kryesia është organ ekzekutiv edhe gjyqësori po dësh organ. Blidhet kuvendin datë 11. Verifikimin e firma bën. Verifikimin e firma e bën vetëm një organ ekzekutiv, sepse është punë ekzekutive. Po nëse komisioni i mandateve që bën verifikimin e firmave. Jo vëlla, jo komisioni mandateve. Dhe dikush është problemi Lulzim Bashës sot, që nga 9 anëtarë që kanë qenë në komisionin në verifikimin e mandateve të kuvendit të Korrimit, 5 prej tyre sot mbështesin foltorin e zotit Berishës.
drejtë lutem. Shumica e komisionit po vërtet mandatet, vërtet mandatet, jo firma. Ndërsa mandatet, se kushta jep mandatet, PQZ-ja që ka firma është personi vetë. Jo, mos zotëri, nuk është personi vetë, është personi vetë. Kanë vjen 7000 vetë, nuk është ashtu. Po të vinë ata 7200, nuk ka mundësi një kryetar të jetë antar 1000 jashtë. Bendi, se duhet të çarojmë politike të ketë drejtë fuqishme. Të strukturave që janë jashtë. Ata nga 4400. Kjo këtës duhet a thoni se bëni autogolim marë. Një parti politike që ka 1.000 drejtus të saj jashtë, emigrant... Jo, jo, ato 4.200 që janë atë një njështë. Ora është më kejtë që janë strukturat partijë. Si morën firma. Në bëllë, në bëllë, në njërë zakonë shumë për në delegat demokrat. Mund të rinë jashtë. Bendi. O ka njëkën emigracion. O ka njëkën zoti Vevzio, se nuk kanë më shpresë kjo opozita, për ndaj ka njëkën. Verifikimi i firma bëhet një mujë para mbarjes kongresit. Po, të lutem. Verifikimi për 1800 firma, thoni ju. Bëhet një muaj para se të mbahet kongresi. Pasi verifikohen, shpallet kongresi. Pra jo, janë ose kjo nuk është e bazuar në asnjë nën. Si ka kongresi pa ditur që janë. Fitim për ta thjeshtuar. Verifikimi data 11 fitim. Data 11.